Ky objekt i ri i qirë dhe së rerë i lindje në Tetov në shtator pritet që të filloj me punë, por punësime të reja për këtë qerdhe nuk do të ketë pasi që nuk është paraparë buxhet nga ana e Ministrisë së Financave. Por për këtë qerdhe do të ketë punësime vetëm të ati personeli që kanë dalë në pension dhe për këtë shkak edhe kjo qerdhe nuk do të filloj me kapacitet të plotë. Si që me buxhetin apo me blok dotacionin për vitin 2024 që na shpërndarë, nuk kemi mundësi për punësime të reja, edhe pse kemi kërkuar nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, mirë po nuk kam parapa mjete Ministria Finansave për këtë vit kalendarik, mjete për finansime të reja apo për punësime të reja, dhe mendojmë që me marjen e pëlqimeve për zëvendësim të këti kuadri që është pensionuar, të fillojmë në qerdhen e re, nuk do të jetë fillimisht e hapur me gjithë kapacitetin, pasi që nevojitet një kuadër paksa më i madh për funksionim të asaj qerdhe, se cila ka një kapacitet për 153 fëmijë. Por nga komune e Tetovës tonë se nga ministria u është premtuar se për vitin 2025 kjo qerdhe do të punoj me kapacitet të plot, pasi që u janë premtuar edhe punësime. Ana e Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale në është garantuar që këta finansimet vjetra që janë pensionuar kuadri do të na jepet, mirë po për finansimet të reja apo për punësimet të reja do të parashohim mjetër në planin financiar dhe dotacionet kur do të na shpërndahen në vitin 2. Qerdhja rilindja u ndërtua me mjetet të Bashkimit Evropian, ndërsa ka një kapacitet për 153 nxënës, ku dhe do të duhen mbi 30 punësime, duke përfshirë personelin e higjienës dhe përkëdhelset.